La që dive respektun e dikam në shukar alin amen cara një rëndu një emisia e kipe. Ano shërdipja kalin emisia ku si amin karde musafiri ano studio kote kavakera vashe buti taj planja e birar kën e organizacija ko Roma Versitas Kosova. A dive man cara në studio si u shëru në akali organizacija ko Avni Mustafa, taj o koordinatori Fatlum Kryeziu, ano shërdipe kavakera vashe buti sa vi kerela e organizacija Roma Versitas Kosova, ano 2008 bishu tri të bërsh. Avni, shukarale në haributi në Arape, ano bësh 2008 bishu tri në haributi vakera, save si në dola suksesi atë hej pari për janë i dumare organizacije. Ivan Maja, nga te zahërema tuke, te zahërema dhe utiske, te zahërema në qavenge sa vekerë në kore të kësë reka, rrë të këtë, të emisje ekipe a qëlla, hemi divune në vipe a qëlla e këtër emisje sa vë amaributi, sa vakët ovla, prezentirime ano javër medije ano tradicionalno medije što TV i ni radio ni ano na socijalna rafinija sam bud bahtale te vakerase bud barvale kai o jeki pesi kad karke suve kamenge te da sono già di pensare buti a menke ram kod mine te bishu te bishu ma ini save si planje bire kanalizacije organizacija Roma Versa s Kosovo so kod dime do se më të vakrake, këtë 2000 të bishtu të bërë që një këtër bërë, sa vësine se së amengi e maj suksesivu në bërë. Sara anë mëri buti, sara e ka i një në dola resipe se ve mangjam të kjera. Sinese me një avirave programja, vërshëm të me tipe, këla po më mëzhizamja, se të ndingjam të më mëzhijas, e më shenge sa ve si venge potreba. Në më në isto vakë, si o do vasu sinese javiripe, këtër o 2000 të bishtu të i 2000 të bishtu të bërë, sinese do dola načinja se ve amen potentingem kete javerina o disaj politike kode o governmento kerja. Morate li peravke i kotoro maj bor suksesi i kaj o reprezentje, kotoro birepkane organizacije Roma Versa s Kosovo si kotore trinen grupengo kaj i vlada, jasi je čeverija kosovaki kerja, no du mi je bišu tri to biš. A nisto vak si sijam bud bahtale, te vakeras kaj saro Roma Versa s Kosovo tentingem, hem uspisam te keras poboro outreach, jas te keras poboro networking, ano Europake unijake tema. Hem to vas kotore javer networkingo, jas refinjengo, kola kerano në pëqipe e romane inguzijake një Kosova. Hari but, inë fatlu misja me në cara dive, taj ka leparu, hari but ini sosi emisia organizacija ki hari but, Fatlumi ka leparo dhe butje studentjengi, sa vi kerela i organizacija. So si në 2023 të bërsh, o do vas o kergen e studentjencar, ano a kava të pena e paro bësh vasho studentja? Hajtë të kere Ridvan, me jema nga dhe të vakareja Aldemski. Realisht, ajo që ka qenë në vitin e kalun në Roma Versitas Kosova, të e pa parasysh programet të cilët i kemi pasë dhe i kemi zbatu, leo që me thënë që kemi pas një vit të konsiderushëm dhe të sukseshëm prej aktiviteteve dhe programeve që ne kemi pas në programin tonë vjetor. Ka pas realisht programe, unë përflas prej perspektivës operative që kemi realizu ma shumë projekte të caktume apo aktivitetet të caktume të cilit krye këpët kam pas për qëdhim fidhemish ngritjen e pozitës e komuniteteve Roma Shkali Egyptian në dy fusha kryesore, aja të sajtë të edukimit edhe aja sajtë të punësimit. Kemi pas programe edhe projekte të cilit qëdhimet e tyne janë përfshin në disa lokalitete specifike të përfshin në të gjitha zonat, qoftë edhe ato të Matthela, apo edhe në qendrat të ndryshme, për shambull, Prizreni, Prishtina, Fush Kosova, apo edhe vendet e tjera të cilet kanë, kur përsëm qendrat për shkakun që përfshirja komuniteteve është më e madhe, apo edhe numri i popullatës rome, shkallike dhe egjiptiane është më e madhe, dhe aty kemi pas realisht programet të cilet i përmena me dy fushat të caktume, edhe këto kanë qenë disa prej aktiviteteve tona që unë me shumë zedhe dhe me shumë qef jam përfshi, edhe kom një mundu që një hërën matë mirë të mundshme, me mujtë me kontribu në dy prej qedimet realisht edhe punën tonë që e kemi të përdishme, e që realisht në komunitetet në populatjon jashtëm zakonisht të nevojshme. Bisedojmë pak për bursat, e dim që një numër i malë ka përfitu prej Roma Versitasit. Si ka qenë kjo program në vitin 2023? Realisht, kër jemi të bursat edhe une personalisht, po edhe shumë tri, me qenë se edhe jam një moshe e ofert me trit e komuniteteve dhe në trit në përgjithësinë në Kosovë, bursat kanë qenë një prej komponentave shumë të rëndësishme për pjesëtarë të komuniteteve Roma Shkali Egyptian, gjithmonë të bazu në gjendjen ekonomike, edhe ato kanë pas një sukses të jashtëzakonshëm edhe në suksesin e direkt të nëzënësë, po edhe në suksesin e gjithë në bashëm
shoqëror. Bursat kanë mundësu, do me thonë, për student dhe për nësëns të komunitetetë, që mu përfshi në nivelin matë mirë dhe në barazin shkollore. Ne kemi pas dy programe të jashtëzakonshme, një me tutorim prej Këshillit të Evropës, me tutorim dhe mentorim, të cilët kanë përfshi nësëns të shkollave të mesme, në 8 lokalitete realisht në teren, po gjithashtu edhe në për, me programe tjera që kemi pas Vin for Vet, cila ka qenë një formulë për zbutjen e punësimit, varfërisë edhe realisht ngritjen e punësimit edhe edukimit për komunitetet, edhe aty me programin të cilët edhe unë jam kanë përfshin, kemi pas realisht përfshirje të madhe, domethënë diku 400 zënës direkt ka qenë të përfshin prej, vetëm prej Këshillit të Evropës me një prej programe për shembull. Na mandje edhe në programet e tjera të cilët kemi pas mbi 1500 nëzënë student edhe aktivist tjerë të komuniteteve të cilët në mënyrë direkte apo indirekte kanë përfitu në bursat të cilët shpesherion materiale apo edhe në nivelin akademik support apo mbështetje akademike për nëzënës. Hare Butavni, dika ka jo rajipe si ole jek programi vasho burset hej je kotore Romengo sa ve na kena no Serbia ku sistema cile avri al numai gjana ka kana 2-3 mbersha o Roma Versitas na mukla olen te pena e donatorien car korkore të ajutingi olen ka pirav gjolla kava të hisar dikja kava ka ja duk te pena e romani studentien gja no a kava tana ka cile avri al e procesesta. Треба јанца мора ставе чел кака. Мислива кај образование иде се едукација и чаворенго, поготово кога сикала групе се веќе групе се веќе буд дискриминираше ме катро амалипе на генерала. Мислива кај тем кампес авриал системи на нешука. Вини кај министрија ек бројс като панша да бусе денга, а с нек джено котро тана се веќе али ајка те кара да не главе. Буделе Србија. На не ne uključime nga angla programja. Dhe që ti peram kaj e kjo Romaversitas, këta në periode në atorienca, kjera programja se bursi, kaj do vedhën shansë këtë që vendi gjallë një shkolla. Për të limit e me li perasi këtë sfari sa vo, a me nuk pokushia se se të ndinasa të gjatë sa në kriterë se vesi vishë socioekonomikune kriterja, hem kja e ka dasa, anu gjendipe ka e kja të këtë kasi momente të mence. Numa, a me këtë kasi programi, asi projekti, ko projekti programi në zëvërshilë bës. Ka në biolës shansë ka i ministria të lëllë këtë ajke, karaj ministria javnë, të lëllë a kava hapi, ka të den shaipe, i në kale a vere qamen së veđanë në shkollet së vesirë në Srbino sistemi, e lës bide alno. Numa e ke, ajde ka li prav këka, o refi, asë, prami që ka shem fand, romano, eduki pasko fondi, romanes, sa vakë si nësa kate, ka të delësha i peka i njakala që abetoven këtor e ke sistemisko. Bez obzirë dhe si këtë sistemi këtore je krik, dujri ga, trini ga, shtari ga, panjstri ga, bez obzirë. Si ama njek shëqë nga dhe vgeto, sarajka, si ama në vërstën Balkani, së vërdurin sa vakë, së vërdurin nga Balkani, në nëmen butë shansë ka i te ovas kotore, ja vërstën mjengu, sa ve kërla pës implementacijën Evropak, unë ja e ka i dela pës o sistemi, dela me shansë ka i te ovas këtë karakës kotore. Zamisë, ako jek sistemi dela të shansë të ves kotore, jek sistemisko, e u okviru kale sistemisko, të të denë të limitacijës, unë dhe kada si je këto najbaro pari pës ovo shaj, ove buderi këtë romanusha, se vesien këla sistemi, sërbjengo, në lena një se ve stipendje, anka në për momenti. Beruizava, kaj putësigo këve putërdo o kolja se o karipe, vash o burse, nëma jo këva burse si isto određenom agendu, shreve gjenenge. Palor, ljaripe se ve kërama men, sërbire këve në organizacija Romaverse s Kosova, ani Kosova, anka tana kaj dipenon të temina, si tut prekalo trishel gjene se ve gjana ano mashkarot në shkole. Numa, bisteritula pes uvek, ili ja se uvek mula peski strana okola gjene se vesi studentja. Ja se studenta kada universitalno nivo i. A e kakaj, a kava beša men, a ke do klafija se kad karakis kera se isto pripreme kurseske, konkursiske, taj e aplikacijake, kote a men srbirem kada organizacija no koperipe, a se pikoipe RFS-a, kada se penda stipendijes, kada le bešeske, akademiko ne bešeske, e makava programe kova trim beš. Numa, padama kerava, bud po kolaj si ministrija kaj se governorske, te delta, kjer je alokacije budžetiske, hemo budžeti te gjal, tem te delpe su stipende sa je studentijenge, se ako zvakena kaj si problemi edukipe, hajde bujrum, pomoži se kaj te završi pa se edukipe, numa anisto vakci, morate li pravka deoskaj, a menka karaska program je trim bešpan, se vakarava redvan, hem
мислева кај ек хапи со и говерментот кога сака се министрираш од екипа врата Керел или не мора се министрираш е се говерментот не клело комуне ано локално ниво и нека ден стипенде се дженеге со вези котро романо комунитети е нека не буци кога се мири од преки да ајо че им ка пелчу фатлум му од шикузве по од комунитети ndoshta është se rinia të futet në tregun e punës. Ju përmes disa kurseve keni arritur që ata të certifikohen dhe të marrin një zanat, themi, çka i mungon komunitetit apo rinis Rome, apo ashkali egjipiane. Çka mundesh me na thonë pak ka shumë lidhje me këto, themi, teknika të reja që të futen në tregun e punës? Realisht, punësimi për pjesëtar të komunitetit e Roma Shkali Egjiptian, ka që njërë zakonisht një svit në vetë vete. Kove të fundit, për shkak të ndryshimeve në demografin e Kosovës, po edhe për shkak të migrimeve, apo emigrimeve në vendet të ndryshme, realisht, kjo ka pru një situatë apo një gjendje të cilët për shkak të pjesëtarve të komuniteteve, nështë që mundësia e tyne nuk është që në startin e parë me u largu prej Kosovës, ata ende janë këtu edhe natyra e punës cilën është në hapje, apo natyra e punës cilën që ofrohet konkretisht të ditëve të fundit për të pas një punë, pjesëtarët e komuniteteve Roma Shkali Egjiptian kanë has në mirë kuptimin nëse muna me qujtë si të tjilë. Edhe në këtë rast është kriju pak mundësi e punësimin në disa zanata apo në disa fabrikat të caktume për pjesëtarët e komuniteteve. Pa jo që ka shumë e rëndësishme për Roma Verzitas Kosova, në këtë rast nga që Roma Verzitas Kosova prej 2014 ka pas në qëllim të caktume për ngritjen e pozitës së edukimit fillimisht, edhe përgatitjen e tyre për tregun e punës, ndoshta jo për krejt këto profesione që realisht është një nevojë më e madhe, po edhe për shkak të profesionit të tyre të cilët shumica e tyre ka edhe sot vetëm ndonë, sa po flasim, vetëm si vjetë e di që 55 kanë marrë bursa prej ministrisë, është që është një numër i konsiderushëm i studentëve për një nivelli, ndonë prej letë themi prej fushë Kosovës, Prishtinës, edhe një numër i kontrolu që ka njërës të cilët janë gjendje për punësime dhe ka pregatitit të tynë. Ajo si Roma Verzitas kemi bune, e kemi pa këto nevoja, brenda Roma Verzitas e kemi analizu edhe e kemi pa mundësin e kyqjes e personave të komuniteteve në fabrikat të caktume, në institucionet të caktume, në organizatet të caktume që me rritë nivelin e punësimit të pjestar të komuniteteve. Realisht kemi hasë në mirëkuptimin e 2-3 fabrikave të caktume në nivel vendit, të cilët kanë ofru mundësi për punësim të komuniteteve. Ne jemi të ndërmjetësu, ndërmjet komunitetit edhe fabrikave të punëvënësve të caktume, që me mujt, me emri edhe me zbut që të hendekun që është mes komuniteteve edhe fabrikave. Këto janë pa të mira edhe po kanë sukses realisht tash për tash, ne po vazhdojmë që sa ma shumë maksimum, realisht me programe, me projekte, me aktivitetet të caktume që i kemi, me bashkonime institucionet të caktuara të cilët janë të natyrës e punës që po e zhvillojmë, mi orientu të rritë edhe mi orientu të rritë e komuniteteve që me pas një vend pune, pa marë për asyqë sa sfiduse dhe sa e rëndë është. Nga që tani është pak në si përfaqja ma e ma dhe kjo nevoja e punëtorve. Edhe është një që si që jemi shpesh në Kosovë, është e pa, jemi gjendë si që është një e pa pregaditur se si të orientojmë, se kjo është një problematikë jashtëzakonisht e ma dhe kërkon një qasje edhe një strategji të mirë mendum, edhe të mirë të implementume në shoqërinë kosovare, zakonisht edhe me, rrjedhimisht edhe me pjesëtarët e komunitetit Roma Shkali Egjiptian, që me e plëcu që të hendekun. Shpesher ndodhin për shambër ka pas kompani, të cilit kanë thonë që ne kemi mi hapë 400 vendet të punës, në Albi, nështë mund të me e përmen, në po për disa nevojat të caktume, nështë nuk imi kënë gjendje mi ofru, se nuk mundemi përsot, për shambull, mi pas disa prej barierave gjusore, disa prej barierave të transportit, e kështu që këto met gjithmon një farhendiku që edhe për neve po është pak sfidu se me orientu kretë komunitetin edhe kretë të rritë në këto nevojat që përna shfaqen shpesher. Mirë po, më pas disa viteve që është punu dhe gjithë kjo gatishmërie qeverisë, themi, dhe shpërndarje e bursave, mbarimi i kurseve të ndryshme që t'hinë në tregun e punës, edhim që qeveria ka kriju edhe një grupë punus ku ka të bëjmë e punësimin, dhe tashë sa vite avni më spogabaj, ma shumë se një vit, dhe ku ju jeni pjesë e këti grupit,
sa është produktiv ky grup, e di që ka në banë zotime të forta që ky numër i studentëve rinis Rome që janë gatshëm për punë që të futen në administratë shtetërore apo në kompani publike apo edhe më gjerë në kompani që është ta fatlumi, shajtë e vakere, Arni. So, je kësvari se o mangi si drago, si ke kritisani këtë jaj komisija, vasho butikeri pe gjenen këtë romano shkëllim të kipjenu komitetin në Kosovat. Në më mëro, celo vremë mëro komentari si isto, këtë asi kaj, doste këra se men lobi kaj, këtë më të gjene, jesë membre këtër këtë latrin komunitet, dhe kërën në buca, se vesi kategori shime, sër buci, e gjene në katëri na sekundar në, tercial në klasa. Prima. Ok? So ka vëgra këtë soskin. Nasë vako domë romas shavën la që ano... Kënë këtë këtë ano... Te kërën buci ano... Administratë. Na, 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 samë sekundi. Ano, ano, ani... Sërë që këtë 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 Ok? Ja se nasë vako domë romas këtë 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 buci se vesi zavarivaqe, ili ja vera hajdek zanacja, no? Dosta me vakërava kë alo vreme kër të dikëpës harë të pola qësë i të dikëpës pola që i pozicija të dempe se romenge. Ridvan, ako si ka organizacija se vesinë një dejta që të studentinë e kibor studentë za vëzhdeo fakultetë, ja sajë profilët, si ka anë za vëzhde, sa vë besh, ka i kjerë dhe buci, si jam e na men. Budë roma, dhe li zamke, a dejta sa varenca, a ke të mingi dejta, a ke të mingi detalja, si të ura, dajte protection, a mena që i daslen sa o detalja, në më vavalo prezime o tanë za vëzhde, ka në kena buci, këta këra sa shërë. Buderi, këtër këllama në shana, ne u stanju, këtër a ken, jasë të abokci rizën, të kërën avokacija, se shukarin politika, që në dhe si bërë më lobi, këtë kërën këtër a kinë këllama në shengja, se profesional cjengi buci amperje profesjes. I komisje postoj zla së rejka, i magi si budra, u kësë me atë karkes dhe u këtë komisja, ku numa dali ma rasa ko prava vudara na veruzeva kajna. Produkti asi. Na veruzeva kajna, kaka si mbjek musim harca poviše glasno kada bucakem, poviše harca si iman kakala mere očekivanja se expectation na kranjsko stranca kaj ako bišu tštin štar beš, amen moj sajam kada kada se je kodređeno gen dobroje, smo nošenje se veša kerem profesija, ake to mingi dejta, ake to mingi sadu, ake to mingi profili, bujrum. Jem djena za so, Ti temë në të lafëtë të këra slafi, vë kërën ka i shëllu penda gjene ka pëtërëla në administratëse publike, ka i te oven këtërë. Ja, i nëvi strategja e komunitet jengi. Me e ka na, me e, danë, se definitivno ka një cilja, se me definitivno këllar në këbuca, se vësi, danë, se bum bam i media ka që nga në me, komunikacija e ministriasa, në me i një ave reinstruksienca, hem pa kja, hem në dizëman, ka jek brojës, kovel, dedikimo, vaš ođene katër kala Romanu. Iako si ima mere, sve tako kapiske mere, sumjes. Rezerve. Rezerve, ače kada bucaki sebe, pik na svako dron, o Roma, ja su procenti Romenge sa vesidre di Kimean, kala ki se tirja, ja se kolja, si Roma. No, no, uvek džana hađeno a vere i kodeske mangava ti keras... Džana odola polaču. Kodeske mangava ka inisirija, vi mi ani vlada, hem dženeca sa vesidre kera u buci, kolegenca, mere amalenca, kada ti keras je šukarono mod monitori pe Kibor koment dhe këra pozicijës kalli gjenenge. Hem të i kaso kovet për këtë alenca. Kaj kovet mukle këta. Se shumë, administracija të isto, në e të kisto administracija të kërës të lupio këtë në RTK, të administracija të kërës anë ka që njësar komuna. A, dhe se më kanë. So, ako si Romengi haj bucatë, në biqë edhe në ndërë 30 km, 30 km, se këtëra për të biqë edhe në të na, sa veqës qesë, ko vedëm shanse këtë si qënim të aqonë në këtë bucatë. Mërate më të havi në doa gati saripe, sa vë vakërna një publika, ka i mangasa e Romengi të venë këtor, a një administracija, a një institucije, a një beshencar vakardi, vë të haj. Tanë, me vakëravat ke, me si unë butë zahvalno, sa e këllë Evropake unijake, ka e ke uloa ka në trendi, ja se sa vakëra mora amalu da u ti in ulo, ka te liperen, ka si den amal, sa vësi këtëro romano, ashtë kërim në Egipqenju në komuniteti, ja se këtë minoritari në komuniteti, numa asilën në qef, e të dikhenë në Romen, në këlla buca, në veruza, vë ka e va se e ke obishushtar besh, disha vasa minge ka i, ma e të skoras njek rom, Ja, jek si të të roma në administratës sa veke rabuci. Ja političko mandati samo. Ma të qamë një politika. Pola qës. Fatlum, hari but, shumë jam së vakerga o direktori organizacija, ko hari but, qka mundesh me në thonë lidhje me grupin punus që është bë vetëm për këto komunitete dhe tashë një vetë s'ka nëj levizje të themi për këto komunitete që t'jem pjese administratës shtetërora apo kompanive publike, edhe pse ju thune që keni një statistikë të studentve, një listë të gatshme për punë, ndërsa në anën tjetër, e dim që shumica largona po gjenë nej
ven pune nei companii market apo nu pedi. Ali është në komqeni përfshir direkt në grupet punuse, në hartimin e planeve dhe aktivitetet të cilës kanë pasë kryet putë qëllim për zbuqen e qësaj papunësis në komunitet. E, në këtë rast, unë e thashe dhe majerët, kjo nuk është një qështje apo një problematike cila ka zgjidhje të shpejt, nga që ka përfshirje të gjithë spektrit shoqëror, realisht pa marrë parasysh sa naherë nëse shoqënia nuk është e përgatitur mjaftueshëm, nuk mundet për një plan program të shkurt me një vjet ose dy vjet mu përfshi një temë që ka shumë e ndjeshme sa është punësimi i pjesëtarëve të Komitetit Romashkali Egjiptian, edhe do duhet edhe i zhdosh një strategji më e përfshirë edhe më të cilën ka një shpeshherë ajo që ka mendoj unë ne kemi si shoqëni, kemi shumë diskurs, domethënë kur na jepet mundësia për me fol, flasim shumë, po e kemi pak pak këtë punën sistematike në praktikë. Edhe këtu e shem, këtu e shohim faktikisht këtë hendikun që e përmena edhe pak më herët, edhe me këtë mekanizmin të cilën është vënë në funksion direkt prej kryeministit të Kosovës me vendim të caktuar. Ka ende zbrasti, ka padyshim, kemi ende probleme aty brenda grupit punues, kemi ende probleme do shana me statistika, edhe pse kemi ndoshta agjencinë e statistikave aty dhe ka probleme edhe këtë lloj të tillë, po merr ko gjaku për me rehabilitu si problem të caktum në shoqëri. Raporti progresit shumë mire të regën situate në komunitetit edhe gjitha këto brengët tash që bisedum tash e gjysore, gjithë janë pjesë e rekomandimeve që do duhet qeveria të implementej. Edhe odova so mangava të puqave amnia, tu mari butja në 2017 të situm e mplanja, ka pjirave në kavut në aktivizmoa, ta i haribut e resipea të pena so kërgjën gjia kana. Me mojzave e devlej së fako sabah e kërë në qavë, Ridvan, të në velë mama më bucivishe. Ok? A kërë në gërë ke duj razë nga soske, soske se cëllë më rëgjil të spokushizum të proba, tente, opportunity, shansa. Këtë e kërë razë buci e kërë sistemiske, kërë sistemi kërë fërë premalamende, predalamende. Në më dikava kërë së vakt, vazhbi bakt palë më kërava, diklis këtëro socialu në aspekti, ma diklis këtëro profesional aspekti. Gjikaj kësi buci e bire për kanë organizacijen, onda o komunitetis janë but pola që, but bila që situacija. Momenti, këta se këta balansi, momenti kanë novel buci e bire për kanë organizacijen, onda o amalipeja se o komunitetet kome la qesi të rishime anë sistemi. A me nge je këtëro indikatori, këtër këllash tarë shohë beshake përstuja se sërë organizacijem, këra se në bucija do zaposhtë, anë butikeri pe, anë socialnë inkluzija, anë draftiri pe strategijen, policy papers, anë në gjënava, avo kipe, anë Evropa Kjunia, sisteme. Ama sa këlla buca së këra se men, dhe delamen për njën dipe, rritëme kësi baro gap. Gap ja se kësi e kë vakum i mashkër amende sa vo rende. Në krivjeva se vlada asnika, në krivjeva e moment të harica, se bepi kaj bitër në vasë këtë kare, kësë vakeras e klafi, da uti e më Nikolajura me tësë vakeras. Vakeras këtë kaj, ako haqikar i mola amalipe, romano, e se romano ideologia, a këta si o programe se o projektja. Mange si but krivo, kaj amen se bire kanë organizacija si vala një për organizacijako. Këtë të kërë buci, dhe se kanë. Cëllo vreme po kushia se këtë të kërë buci, ano, jekë transferia se transitia, këtë amen këve në me po harë të buci, a instituci të amen rri buci, jem të kërën për buci. Dhe se kanë i po enta. Me dikava në verë këtë ronë lënë o statistike të mendar të i penena kësë o lëngu sukses. Me gjënso, pa këdate, pa në ne ka probesh, për të progresi ka vakërë se tua kana, sa vakët vakërë asë këda e mon lëna o buca se vamen këra, se ne ka lënë halaj për ne kërë nastavini amari buci. Këda si miri po enta. Nu më në istovak se vakërë afke e këtërëm najbaro problemi e me eke po kushio këllisë këtë shengo si ke emigracija se vjovla. Ulo liberizi pe i vizengo kod januari, Ridvanu mahalis prasna. Bud gje ne më nusha se vesika të romano komuniteti e ke mande, në gjav po dur, në gjav një fushko sovë, në gjav në prizë, në gjav në frizë, në gjav një mitrësit më në meni plemiti në tanku të me gjivdina, di kava, kaj mahalis i prasna. Kala më nusha në gjano dringa, te gjan të beshen kratko vreme hem të rimpis, në më gjano dringa, të pokushin të rëdhena zidhe, të beshenë në doringa, jekë vreme, a bikena so asfarja këtarë këse vesilin. So kovel palo
trin shtar masë ka dhe më nushenca, henez me valat të puqav, henez valat të rikastri, sërë që henez valat të rikastri me shqipe gjenenceve si kompendent në këtë edhe në otë govërë këtë buca, ke hem të rikast sa o problemi baro kovel, a kovel baro problemi. So, miri po e në të si këtë karkët këtë si dosë të programja, projektja, Roma Versus, veç një këshër dhe Beshesko, veç poshtë njës të kras konkursja, aplikacijës, koordinatorja, menagjere, sva ko neko qudës për të konkursja. Dhe se kanë, në më më gavë të vëkarap kaj mebi, si të bare svarë, se vëkarap dhe më nge sërë bumë rengë rëmë nge një Kosova, hem të atë këtë i kavë kaj si u institucijë, sa e ka. Lelan moro avut në puqipe, ke i sine vasho vizengo liberalizipe. So kërgja e Kosovak institucijë, dali pëngjargja e rome në kampanja, sa visine kampanja të pena, panglo o bagjakja, so mora të keren, anglosë të nakina një vizita, numaj me karavala vizita, na azidi. Buta aktivitetja si neko Roma, dika në pravo. Shumë, Ridvan, përshto da ti duj svarja këtë karë, kësën ka neko aspekti e, ova ka në më nëshon, spjegimit, jasë objashinje. Përvo svarja si itke, kërështu e kënë svarja një teoria, hem gjana më nësha, i qona, në gjana më në televizor, i vakena, si të svarja më nësha se vësjeni praksa, okej? Janë së rëgjallë i vizë, të valatë të osiguranje, valatë të valatë të odrejgjënë së të parengi, valatë të valatë të kopasëshi, sa osi biometrisko, në këllë asfarë. O më nëshë gjabë, va këna e romenge, jasë averenjë, gjenenge. Zami si të më nëshë, sa osi dhe sanë, dhe penda besh, hem, ovë shumë në sakala në vestfarë, ovë nika në i qinë avrjallë i dërgjava, se në nasë së kote shingale, së të i qolë avrjallë. Në gjavë po duri dëvanë, po ka gjavë këtër miri familje, lava, egzamplu këtër miri familje. Budgje në këtër miri familje, jako, tanë, se vazhja së sekë familje, se vëse një plemetinë, jemë sa vëjtë që i kërët së gjandi, ma një vishë, nasë në shansë këtë retitë në vionenca. A ka në problemi si sartës, a usiguranje, a dovolënë pares, a katër të gjavë, a në savo gejtë të gjavë, katër të gjavë, ka e të kjavë. Sa këtë svarë më nëshana Gjana Ridvan, më nëshana Shazëna, e fatë në misë la vizan bashkë që i këzisë, si të jekë viral në videos, sa va kërla, o, kërla dada, tata, sa që këllë për të këta, baba, me që huma kërne ku ka avioni, po kërë të qapë në Gjana, sërë të qapë këtër ka avioni, se në Gjana më nësha o buca Ridvan, në që të ingale se më nëshes, në Gjana va një sistemi, sa pojmanë në sistemi, së këtë vë a ki praksa, nishtë të këtër klasfarë, o më nushkikë në klas. Në dikë një kampanja në Romani. Ma në postojla, bre, në postojla kampanjës, Ridvan. Ridvan, mukër e kampanja, o më nësha gjana, si në këtë kushtje zavisila. Me celo vreme, vlafjeva që e Kosova sistemi, o më nësha panda, iako këtë sistemi, mange si e këtër nalë që sistemi se vë Kosova, sara e këras. Panda në gjana sa të vastinë e këva sistemi, Ridvan. I plemeti në jekë herë, dukë herë ovna, preterano, gužu më nëshenjë ka në ovla, në primër, këtë la, lehone, sa që këmë se sistemi servisja? Avna, këtë du trinë këra, avna cëllo plemeti në të kërë në nge, ajë, zavrështë me në këja bucë. Organizacijë. Ama në ne të manushë, në ne manusha, ka së shajtë të lesë të kanë. Me gjamë, a me gjamë sa rëvëkë, hajde këra si kampanja, a me në ka pocina së parës. Ama hajgjore në prezentë të menda të i qovë, se të të material. A me të shajtë dasë parët, vëkëra 2000 evra. Beshë ma të gjavë manushë nge ono avala, në ne e të kunu këtë svarë, ali 2000 evra e, këta se mërë mishë, fatlumë i mështë dhe këtë posis. Fatlumë proces e vizave, jo krejtë komuniteti e kuptën këtë proces, po në nën tjetër, qeveria së bashku me ministrit kam bu një kampanj me donator. Sa ka rritë kjo kampanj që të kuptohet prej komunitetit, e shojmë se shumë herë ka keq kuptime dhe mendoj se do bëjnë azil, apo do gjenë pun, apo edhe nuk dinë se cëllat janë kushtet për vizit. Ka qenë një kampanj e voget, themi, dhe jo s'ka rrit dhe i të komuniteti. Ajo që ka unë e kom bëtë kuptimin e përgjithë shumë në Kosovë, një pjesë e madhe dërmuse, jo vetëm të komuniteteve, për një pjesë e madheve, madhe e shëshnisë kosovare nuk është krejt e qartë, nuk ka qenë do shta krejt e qartë rrëth procesit të liberalizimit të vizave. Edhe në këtë kuptim edhe pjesëtartë normal, edhe pjesëtartë të komunitete Roma Shkali Egyptian, nuk e kam pas komplet qartë edhe për kundër të kampanjave të cilet kanë qenë disa ditore, të cilet kanë qenë do shta për dikon, unë e kam pa ma shumë për shumë për mes medjave në Facebook edhe në media tjera sociale, kam pa që është tentu më përkëthy edhe në gjuën Rome për shumë, diçka që më ka pëlqy, po sa ka qenë në funksion të ndimesës të qytetarve, kjo pa dyshim që le për të dëshuruar ma shumë, edhe ndoshta jo krejtë e kam pas mundësin mu informu në mënyrën matë mirë të mundshme rreth asaj, po ka qenë një lajmë jashtëzakonisht i madhë në Kosovë.
edhe tu qeni lajmë i til, kanë diku sa do pak që pjestartë me pas, pa ajo që ka është brengë e jemi, pjestartë e komunitetë e Roman Shkallim ma pak e kam pas mundësin me vizitu, se unë jam prej asaj natyre edhe të kampit njerëzve të cilët besoj që mundësit ka qeni e drejt elementare edhe për Romët, edhe për në barë vendin që me dalë pak jashtë, sidomos për generatën teme që po flasë, ka qenë një mundësi jashtëzakonisht e mire, po shpesher mundësit të cilet ekonomike e bëjnë vetën edhe nuk kam pas mundësin në ashta kretë njërzit me vizitu dikon. Për shambull, unë kom disa raste familje që ka qenë gëzimi madhe tyne që me shku mi vizitu fmit e tyne të cilet i kam për një periud jashtë vendit, ose ka qenë një gëzimi madhe për një pjesë të madhe, njëzët të cilet kanë mujtë me shku deri në Zvicra, apo në Gjermani që pjesa dërmuse e diasporës tonë është atje. Për informimin, pesaj që është majë njoftë me që dhe duhej pak ma shumë mu informu, sidomos në vene specifike ku barjerat gjithësore dhe duhej me qenë ma theks, kreativiteti dhe duhej mu qenë nështë ajo kreti njështë, po me gjithë një kreativitet e cila është në funksion të kuptimit edhe një populatet të caktum të cilët ka edhe egzistojnë sot mundësit, zhvillimin gjithë në bashkëm shëqëror ka kryu të lifar mundësit që pse jo me pas sa më tafër informatën se cili qytetarë. Jemi ka fundi emisionit dhe për këto që është edhe do të betonim ma shumë dhe koç ka flitet, por unë besoj që do kene një mesaj drejtuar komunitetit apo institucioneve dhe masë ndaj do kalujme dhe të një. Realisht ajo që ka është njëm prej, do më dhënë, shpesher që e thamë shpesher ku do që e kom mundësin me bashkëbisedu me ndikon, po edhe në këtë rast me gjithë qytetarë do që sa ma shumë me punu së bashku, sa ma shumë me i folë problematikat e tona, sa ma shumë me pa mundësin për me zgjellë një problematik, me qenë sa ma konstruktiv në idet edhe qëdimet edhe problematikat tona që i kemi si popullat, bashkarisht muj me gjithë një zgjidje sa ma të mirë që është e mundshme në gjithmonë. Saj përket institucioneve, iftoj për bashkëpunim, iftoj shumë për bashkëpunim gjithë institucionet e nivel vendi, qofta ta qëndrore, qofta ta lokale, iftoj të gjitha ministrit, po gjithashtu edhe qeverit për mbështetje, sidomos mbështetje financiare të organizatave, nga që një pjesë e madhe e punës këtë rast në Roma Veritas Kosova, dhe shumë organizata respektive të komuniteteve, është bërë një punë jashtëzakonisht e madhe, pa e hupë meritën e kërkon, po realisht një punë më është ma e madhe sësa e ministrive të caktume për pjesëtar të komuniteteve Roma Shkallej e Qiptan, të nuk e kom i den me e fëmbu kërkon, po është një praktik edhe është një fakt që organizatat kanë bërë jashtëzakonisht punë shumë të madhe. Tu mos fyrë shumë detaje që shpesher ka narrativa, po jo se edhe organizate, po me gjithat kanë rezultate konkrete, në fusha konkrete, ftoj për bashkëpunim prej anës tonë, direkt prej Roma Veritasit, ftoj për mbështetje gjithë ministrit në nivel vendi dhe në nivel qendro dhe ato në territorit në nivel lokal. Realisht ftoj me zemër shumë të madhe edhe deputetëve, pjesëtarëve të komunitetit Rom, Ashkali Egjiptian të angazhohen, me zel të angazhohen me plët kuptimin e fjales, të angazhohen sistematikisht në zbutjen e problemeve, në orientime. Ashtë dhe tyre. Pikrisht, unë besoj që ata pa dyshim që e din, po gjithë se cili unë përdu mi ikë, përdu më konë sa ma konstruktiv, këtë edhe me bo një thirjet sinqert, që bashkarisht me provu, me ndryshu gjendjen e komuniteteve, nga që e kom frikën që se cili, nëse jo shoku jam i parë, shoku jam i dytë e ka qëdhimin e vetën që me u largu prej vendit, me pa një perspektiv komplet tjetër jashtë vendit tonë të cilët kemi jetu këtu, kemi linë këtu dhe kemi realisht kemi kontribunë në shëshrin tonë. Eftoj këtë me misjeden matë madhe dhe eftoj këtë me dëshirën matë madhe që bashkarisht me provu me bo matë mirën. Kemi shumë strategji, kemi shumë plane, kemi jasë zakonisht shumë të pregoditu në hapat se si do duhemi të ndërmanin, po vetëm na duhet punë që me izbatu ato në praktikë. Ndërët. Avni, Haribut, jek mesajji, ko agur, gjana ke isemi në pandar të vakera, numaj kovela me në shajpe të vakera, ano kava besh e sukses, si nge numaj javet problemi. Në të sëmë angje, një kovel ka poru ka mangje. Në gjana për gjanë, Saridvan, në më që të zëmë një dhe si push, pushës, një kërësëske, rëmanis, a në përrosh gjithë dhe për pyrë lanë në gjithë 80 metrës, ka të shumë dhe gjithë 80 metrës, gjithë pushës. Mangi si më nge butë kryo, ka instituciës dikna o progresi gjithë katër perspektive pushoski. Ka në bë diknas o progresi e gjithë dhe pasko, e gjithë dhe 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 gjithë dhe
ano Amalipia. Maci da mangavte ka specifiku no Amalipia. Amalipia. Treken Harica više ka tre stonoske perspektiva. Sonsi ka to životin se mi megrila but, a? Hendriken kai Kiribor Harica si progresi kai manush definitivno še merizenes određeno, ja se brojenca se vešava ka rezidenca 10 bullet points, ja se 10 bullet points ka gasi to mora progresi. A nek pokušiti na harca svakala institucija, sva tu mi čekala se na koperi, mi čekala na harca ni self-evaluation, sa self-evaluacija te keren, peske di ken, a da sam menča čezi istaka, ja se jednaka prava kada mu rušen gebre, da li vas više jače inkluzija, da li vas više jače equality, da li vas više equity, hajdrom, kada je equity, kada je ravnopravnost nekako, kada si ko šanses, da li to nam peđanipe kaj amen čače živio sa nekom, nekom amalipe sa ovo, amen definitivno ga izla. Em, kada si ih baro problemi? Numai care alem GPA goroven să ste că sinei manța no cala minuti a treva cargam numai amari redacția gati sargia extoria să ave vacherla vașo romane tanut necotare i plemetina ano obilic cola motanna că silem parip yani electricune energia cote nane precalo standardia vaș vastip energia cu oven să ste cava sine saso gati sargiam vașa cava curco GPA dikipe. Buderi de sar se deš beršano ga plemetina silen paripe elektrikune energija, sar sebe pje purane trafosko. I niko familije butvert kjerde mangipe ano mangladi institucije džijakana olengo problemina decizi salo. A kala familije motavena ka i sar sebe pje došale elektrikune energijako, vajna manglade elektrikune energijako, ole naneša i pete vastinene parni tehnika, sar su si elektrikunu šporeti, frižideri, mašina vašo šeja, te javer. A men si ja meni ni plemiti nek dosta balo pobjegi. Dok na nas kala ne ve nas ili skajale, si ne meni la čistuja. Ama kana ale perdi ne kredi dine buto bare kera i si ja meni buto slabo struja. Na kela niti u boleri, niti mašina, niti u švideri, niti ništa ić, niti u električno šporiti. Si am în dosta bare probleme, ea că dicme geaba că era obuzit, că n-au avut care morat și i cacao, i ahai și i covate, ta sol, de obișai te na neas. A chichiala, biboli risco, si am în but bare probleme. Slabo surio si am în but. Tu dic să sa ca si e gera lângă tana, e gajenghe tana, sa si în zora istuia. Sa si în zora istuia. Veš kad kar koroma slabo suja. Kad nas ih haj glasa ni haj čiko, va saore am na moj za men ke na men te jaste glasija sindi. Ja men glasija sa dinge sa pera sa dinge ustoves, ama ona mare ustoves na perna niko. Niko na dik na men bud balo problemi sija men kale suja sa. Ah, kiri bol. A chiar gen mangi pe core relevant în instituție că te ajutine întumen te pomojin întumen că te chief gioliec nevo trafos cu te covel mai zorali electricul hine. Pa me la fizomo că le că pralesa ca Abdul Mustafa la fizom mesa ob dic la pocoși la ca jite kerel a cât care romeni a cel cale trafoske am me la fizom mai sau colico na citu spizel haici onda men ki ceasa ni Priștine li pano oblicca care se mitingi. Pa buzi pare este că si am bus slab struia. Abzi sa bare că nociuna ci chiar un cafe că si ne sem bus slab struia. Că to sporti da struiaco. Boleri si bus slab but slab da to besniav. Bus slab struia că naci but sigate periodo boleri. Chiar gen tu mendec mangi pe cu relevantul instituție vaș că si tu men slab struia te naci te funcționine normal un ogi. A men sa preavizam că da, că te cel pe samim tot la men pozora istruia harța hem trafus to velamen, ama nico na să to obiasniav na potrudisano te la charla men kada. Cu boromane familia ca te Aracliona isto problemisa ca i si slabo struieta inaci te naștite vastinen o aparatie cu la kerena ki struia. Pa si but familie si stu ca si nisti slučaj, ama amen samo ci sam că te la fies că le manușența bud geam la fizam am niște nu nici niște pomul za sânge. Romano reprezenti ani plemeti na vakela save planja si olen vašo decizi pe olenge problem jengo. Problem je save arakna pe so manuša si kadla kai rimozla lingi bela tehnika, rimozla lingi šporetja, frižderja,
Jek primeri mangi korko i mangan morok her isto rimosajne frižde rimosajno šporiti boljer jama te vakterav se bi pa njesko nači te funkcioniši jas. Ali palim mam, kad ja slabo struja men mora, palim tu ključe sakala stvarja. Dal kad ha boli na ta boli rizikuje sa men. Hem palim ko kraj, niko ništa nam odgovorio da kaleske. Problem je si bare. Manușa si chave si romnia silen savore silen nehai obavezes ja ca na ona ci te jan te završim pere obavezes ako anglika dana završina kala higijenska obavezes kere ovono te spremiš bez patečan a u stvari znači je paro kato baro problemi si istruja bistruja ko znači te funkcioniši jas. A mi pokušija sa kato razna strane s bunari načinava šudropanje sa sakala stvarja, ali palim na ne kada so stvari kaj valjala te funkcionišije sa normalno svetos. Kidja kaj bute manušenje sinis kaj tabini kala bela tehnike, ama sinis eminim slučaja kaj tabine neko kera samo sebe pi slavo strujako. Mange javi sajne but manuša kaj načite kontakterizma ili medle načite kontakterizma ko telefoni se bepi celo rad načip hera so telefoni na naslen zoraj struja. A so punjači ko da kelela 5 volti struja samo kaj džulo ko telefoni, u stvari načite perel dovoljno telefoni na kerela je manušen ko telefoni. Pa tu me naka na zamisli zem savo problemi si je romen. Va tu mensar aktivisti ko te re pirali no pre Roma Kosovo kergen je exact je mangi pe ko relevantu in institucije vašo decisi pe tumare probleme zgo savo respodi pe tu meni. Odgovori Giacana na neame panda. Problemi ama Rosija ka ja istruja di kenala korkore. Meni ingamla šelu dež volt ja šelu bišo napontano. Nije ka aparati na kerla Andrej Koker. Mora to vel tu korektori. Pa te muke ne sa ošporetili, što bilo, inače bizo lesko naš ti muke ja ništa. Tu ben korko je dike naše lubiš, volt ja sošaj kerevle, američko struja i sijame. Šelu dveš volt ja. Pa žalba ker gem, obećin ge jam inge dekaka meni neno trafo tano problemi. Kao trafo ci vdoji možda biše kerenge, aka najši šelu penda kerakati. I onapon natrpinela. Odovaju problemi, obećin djeja mi gdje kaka meni neno trafo, ako ješ obberš. Ali ništa od olestar, ako je dike na korkore. Iako me, sar aktivisti, ko dimilje te dešenja to beš, preda izom prvo krkesa, prvo zahtjeve od ringa, on nisavo odgovori na dinema. A kana od ujto drom, kana aleo čave katro opre Roma Kosovo, але диктеса анца и ситуација мен налазија со мен и манглете поможизен, он пашко да захтеви кркейса ке керама мен, он предајзде их жалба, чи само те опомени зеленем, те роден одговор и анка да захтеви. Али палим се палим на не. Нико амен се уствари на керла лафи. Амен лафизамем, родиамем, гемки комуна, амен де гемка емаро кроетари, лафизам леса, будрома, лафизам будрома е организацијенца, савореца лафијаса, али нико никаске ништа на вакерла. Мене жена социо проблеми. Ме Прво, ме ако бишај керава с хајчик, ме када родава, ме родава манушеска са таракама, ме од ринга но кец. Ама си проблеми ке не чите аракаса мен. Сиома с бут фар дром, сиома со доринг родјам манушен, о манушва са мору чина мен, хем горина мен катаравек канцелари, ке авер канцеларија, ка навалјала таракаса мен коле манушеса е вала мануш на не. Кајто на манушко одмори, ки бро трајлиско одмори. Ме на лавакан, али окей. Калески, амен на бешаса само којект хан, на бешаса тева кера се валај као аджараске ти комуна, ка джарас катро кејс, ка джарас катро кола, него амен гурија са судар, рода са судар одговор, рода са контактија, рода са като мануша. Кидја кај, меби мора апели, ака на вакерава манги, хемсаја манушинге, кола представника кај водина мене ромен сано институција нека ве нека дикенсарци проблеми нека потерена ми само одром хајдете са те аракаса ми те бешат кале манушенци са зависи одговор на кале проблемиски соске пало дешу панч беш минимум вакерава дешу панч беш а си им више са пали љупта
kaka problemi si jam e na keringer omen. Sa so, so avna povishe manusha, povishe porucis, povishe stvorila pis problemi. Amen, na samo amenge, nego vakrava sa kalenge, ka živina kaka deus, sa vo resilin problemi. Vjaka ila, čez biolo ste puterenom i geodromenom te arakasom i kole manushenze sa ve valjala te završen kakjebuci. Отанут негавески племети на бичалде месаже пало началја рипе електрикуне енергија. Па си има нјих порука, те бичалде писко са на село Косово, јек трафос макар танел еро менги каткар, ка на бише полачи сте живој зас. Ер буд, буд бари катастрофа, буд баро слабо струја и телевизи на керда. Ек, јек просто свари телевизи на керда. Кобрсито менге парот е дживдинен бизо, bizo televizije, bizo, bizo javer tehnike kola si manglarde vaš sako divu na džimbi. Pa si, si pari pe dosta, eki si jamen dosta sitna čave, čave i čona vrijal ker na pesme larna, peska na avdo vreme i mašina na kerla ni struja. Mora ti čo dio mi ja vrijalan kada šilte tovel te kerel. Kada dosta baro problemi si. Te dikaste čina mi je pozora i struje, mi je trafust ove na men pozora i buto, na mi je kešaj ove na mesa. Palo amaro mangi pe vašo respodi pe relevantu ne institucija ako kjec vašo na manglade elektrikuni energija ni romani mahala noga plemetina, a vas denutno kotoro kjec ljuljzim krasnići, vaša mari redakcija respodingija prekalo e-mail. Trendi konsumatorijengu elektriku na energiju ako obajardilo je kidi pea kana kanara klolano šudre jevendesko vakti. Sebe pija kalesko si ton takjari ipe elektriku na energiju ako ovipe kote anonesave ovipja kjerela džiko oparipja. Resipe kaj sa konsumatorija te ovem furnizime elektriku na energija kjec operinla ane diveski baza, a dikirin to je pe elektriku na rafina taj prekalo kapitalu na investipja. A na kava kontekst, Кесиле јек интензивуно плани кова мира тингиола котро фиси вашо регулатореско ваше енергија, ЗРРЕ, а ни база котини оперингиола. Зона анова керипе актуалуно фурнизингиола ди керипе електрикуне енергија, а каја зона тај куни зона са рој пирабгиола та ди керјол, регуларуно кот екипа ди керела джикана ка имплементингиол проекти, англо ди клядо ано рами интензивуне планеско, тај апровингиола котро ЗРРЕ, ке за чоло облигиме кај те ади керел електрикуни рафин, тај ти имплементине проекти а капиталуне ресипеа, кај са консуматорија тобе фурнизиме ади керипеа електрикуне енергија. Pak je vipeka i sigate kada si singjolo o problemi elektrikune energija noga plemetina, a menula vgjovaha kale storijatar.